Kryetari i Partisë Progresive Serbe, Miloš Vučević, tha se qeveria në Beograd do të formohet nëse do të ketë një konsensus të plot me partitë politike që do të formonin koalicionin qeverisës me SNS-n. Vučević theksoi se nëse nuk ekziston një vullnet i qartë politik, zgjedhjet e reja lokale do të mbahen brenda fatit të caktuar me ligj. Ai shtoi se në Parlamentin Republikan, ku SNS ka shumicën absolute, gjithçka është shumë e sigurt dhe se vazhdimi i seancës konstituive të Parlamentit Serb do të caktohet në ditët dhe javët në vijim. I pyetur nëse mund të thuhet më saktë se kur do të mbahet seanca, Vučević potencoi se vazhdimi i seancës së Kuvendit të Serbisë do të caktohet kur të krijohen kushtet politike dhe kur të arrihet një marrëveshje politike. Shteti funksionon, nuk jemi vonë, shtoi kryetari i SNS-s. Me rastin e seancës së Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për Kosovën, e cila u mbajt së fundmi me kërkesë të Serbisë për shkak të vendimit të autoriteteve në Prishtinë për të anulluar transaksionet e pagesave në dinar me Serbinë, Vučević tha se mbajtja e saj ishte një nga sukseset dhe se suksesi ishte që seanca ishte publike. Ai shtoi se ajo betejë politike do të vazhdojë. Me aftësi politike, diplomatike, të njohura dhe të panjohura, ta shpëtojmë popullin serb në Kosovë, deklaroi Vučević, i cili është edhe ministër i mbrojtjes i Serbisë. Nëse nuk do kishim ushtrinë që kemi, Kurti dhe ata që e mbështesin do të kishin bërë lëvizje shumë të vështira drejt nesh, shtoi kryetari i SNS-s. Ai theksoi se ekziston rrezik për përkeqësim të situatës së sigurisë, por se pala serbe po përpiqet ta zvogëlojë atë në masë më të vogël të mundshme.